Zhvillohet tani përpara Bashkisë Tiranës, ndërkohë shikuesi është e banorëve të pallatit pranë parkut të autobusëve, të cilët kanë mbetur pa banesa, pranë qëllë të hapur për shkak të konfliktit që kanë dy pronarët e pallatit, edhe pse në fakt apartamentet e tyre i kanë derë. Ndjekim se çfarë thonë. Të na presi, ndoshta ajo gjithë banorëve, po një përfaqësi prej nesh. Duke qenë se është njohur dhe me situatën e problemit tonë, shpresoj që të na japë një zgjidhje, duke qenë se kemi disa pretendime, jo pretendime, po kërkesa nga ana jonë, sepse në rrugë të parë leja ndërtimit të shtyrë me 26 muaj është një periudhë shumë e gjatë kohë për neve që të rrim, të presim akoma jashtë. Pallati është i pak kolauduar, nuk e marrën për bazë, kështu se ndoshta ka edhe pallate të tjera që janë të pak kolauduar, por është kanë tjerë ndërtimi. Dhe nuk lejon të banojnë banor brenda kur aty shumica banorëve banojnë. Domethënë, nëse ka janë 427 apartamente. Për shkak sepse llana ndërtim Zoti Albert Almuça, që është edhe administratori Star Construction, thotë që Zoti Sino ka 4 vjet që ka braktisur investimin dhe ju nuk keni të drejtë sepse nuk ju njoh si pronar apo si banor. Janë në proces gjyqësor dhe Zoti Sino Llana i thotë që Zoti Albert Almuça ka detyrim me mua, ne nuk arrim të marrim vesh realisht se cili ka detyrime. Llana i del në konkluzion që mua po të më lejojnë të vazhdoj punimin për 6 muaj, unë i mbaroj të gjitha hyrjet. Këtë na ka premtuar Llana. Vetëm ne kërkojmë na Zoti Erion që ta lejohet të nxjerrin, të anulloj lejen që i ka dhënë firmës Star Construction, të lejohet dhe Llana të vazhdoj punimet. Po ky e miraton lejat dhe ky është. Ky e ka miratuar, e ka shtytur 2 vjet, që për ne është kam prononcuar gjinë janar në 26, i pari 2016 kam lidhur kontratën. Po të vazhdojmë, të shojmë, po së në dhazë gjithë, ta të shikojmë. Kërkoj shpite mija, kërkoj ndim nga Erion Velia, se tërkohon vetëm për ata kanë votuar. Dhe kërkoj shumë ndim nga i, me zi i kam bler shpit, i kam bler vetëm me pension. Vetëm të kërkoj, shpite mija, i kam paguar të gjitha lekët, 200 mjera, 3 hyrje, janë fëmi të gjithë. Të tëra i kam marë. Të tëra, s'kam lënë asnjë lek. I kam marë, kam vajzat. Kam 3 hyrje. Nga personi tjetër vjen kjo situatë e vështirë. Nga Stari vjen. Nuk vjen nga Sinolane, vetëm nga Stari vjen kjo. E bën përfitimet e tyja. Për çfarë bën? Do të fitoj me grusht. Ne duam shtetin. Unë dua vetëm shtetit të më ndihmoj, asë njeri tjetër. Përveç shtetit. Jo të futemi neve me forcë atje, se me forcë nuk të le njeri. Të na vrasin? Si thoni juve? Se si në nevranë, ta të na vrasin dhe neve? Kemi fëmijet. Stari e vrau. Stari e vrau, kush e vrau? E rau dhe e vrau. Se është këshu, shteti nuk është, policia nuk, të ndërhyj policia në këto raste, të ndërhyj shteti, të ndërhyj Edi Rama, të ndërhyj Erion Velia, votojmë vetëm për ata, janë 120 në 400 vota mirë vetëm nga neve, është gjëna për popullin, jo të sile në këtë mënyrë. Erioni, ku ka ashtu në botë? Ku ka në botë këshu? Jo më të këshë në na. Të me zi kemi blerë shtëpit. Paguajnë kredi fëmijet. Paguajnë dhe kjeran dhe kredin. Kanë hyrë. Gjysmat kanë hyrë palatit, i starit. Nga Sinolane jo. Ska më qatë them tjetër. Falimderi dhe juve.
Ne kemi ndjekur pretendimet e disa prej banorve, theksojmë që janë në protest për para bashkisë të Tiranës dhe protestojnë pasi kanë mbetur pa hyrjet e tyre, pa banesa, pa hyrë në banesat e tyre për shkak të konfliktit që kanë dy pronarët. Kujtojmë se banorët e pallatit kanë protestuar edhe ditë më parë, është një pallat në ndërtim nga dy biznesmenët Sino Lanaj dhe Albert Almuça, dhe pikërisht këta banor kërkojnë hyrjet e tyre, të cilat ende nuk janë futur brenda. Thonë se prej 2 vitesh punimet në pallat kanë ngecur pasi dy pronarët janë futur në konflikt me njëri tjetrin.